Me qindra militant kanë ndërmarrë një sulm në qytetin veriorë të Nigerisë, Maiduguri. Dëshmitarët thanë se pasi kanë hyrë në qytet, agresorët u ndanë në grupe më të vogla dhe u drejtuan për tek barakat e ushtrisë, universitetit dhe një zonë ku jetojnë civilët. Ata u vunë flakën shumë shtëpive dhe vranë njerëz të pafajshëm, tha një banor i qytetit për agjencinë e lajmeve. Militantët e dyshuar se i përkasin grupit Boko Haram kanë vrarë mbi 500 persona gjatë këtij viti. Banorët lokal thanë se ka pasur një shkëmbim të dendur zjarri në zonë dhe ushtria u përpoj që nxirrte jashtë qytetit agresorët. Edhe avionët luftaraku përfshin në një operacion. Militantët e dyshuar si të Boko Haramit, kur ndalohen nga ushtria, mbahen në barakat që sulmuan dhe grupet e të drejtave të njeriu thonë se ata keq trajtohen. Madje disa prej tyre edhe kanë humbur jetën nga torturat. Ushtria e Nigerisë mohon një gjë të tillë.